Të mërkurën do të pritet nga krerët shtetror e plot mirënjohje nga qytetarët. Me gjithë këtë ish generalit që udhëhoqi bombardimet e NATO-s, Wesley Clark, është dikush që do të mundohet t'i dhuroj edhe diçka. Idriz Makolli ka në plan të printoj fotografinë e përbashkët të para 22 viteve që për të ka vlerë historike. Ju më pregadit një majic me firmen e tina, t'ja dhëraj pas nesër, nëse moj diqysh, nëse moj më taku me ta, kësha pos dhe shqirt modhe, edhe knasi që vjen. Një të tillë ky banori i krye qytetit nuk e heq as nga vetja, momentin kur e takoi generalin Clark më 17 qershor të 99-s pas çlirimit të Prishtinës. Ky moment ende i ngjall emocione Makollit. Personazhi më i gëzuar i kësaj fotografie thot se afrime deri tek Clark nuk çelit. Edhe ushtria aty, via zjord ku ishte aty, edhe ata e përcjesin dhe tonë, thasë që ka me se deshin, mirë po e këthej krytë mbrapa, edhe u murë vesh ma shajnë e ty në si mire të vesh, atëhere i tha për këthysit, leta vytet, ma kapi dërën, edhe që atë qore e këmë dit, i këmë thonë faliminderit shumë, i thashtë për këthysit thuj, ti e miki juni, për jetë e mëtë, edhe i tha që shqiptar ashtë, anë shpetimtar juni, për i ka të zënë, atëherë ma kapi dërën, tha gjithmonë me juve edhe për Kosovën. Kështu edhe dal të jetë. Wesley Clark pritet që t'i shërbej edhe më Kosovës 22 vjet pas bombardimeve si këshilltar në Ministrinë e Mbrojtjes.